Roza. Banor të gjithë në living. Roza. Tani, si që keni kuptuar, bëhet fjalë për një sponsor dhe vllai i madh ka çuar këtë zarfin. Ta presim atë. Do të jemi. Sa duke lart dhëmbë. Kemi lojë domethënë. Okay. Banor. Kompania Insifa, brandi që prej 32 vitesh operon në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, Malë të Zi, por edhe në Britani të Madhe, Itali, Francë e të tjerë, dhe që prodhon më shumë se 180 lloje ëmbëlsirash, me një shije të pakrahasueshme dhe cilësi të lartë, sot ka menduar të sjellë një lojë për ju. Në shtëpi jam fshehur 100 kek Insifa që duhen ngrën. A, ashtu. Dëgjoni, ta mbarojmë zarfin. Shtëpia duhet të ndahet në dy grupe sipas dëshirës dhe me 6 dhe 7 banor, grupi pjeshkat dhe grupi çokoladat, të cilat janë përkasisht edhe shijet e kekëve që janë fshehur. Grupi do t'i ndaj unë. Grupi që për një orë arrin të gjej dhe të haj më shumë kek, fiton lojën. Suksese nga Insifa e bërë për ty me dashuri. Po një pyetje kam unë, falë. Si do të numërojmë? S'ka mbaruar, nuk ka mbaruar. Ulu? Të lutem? Të lutem sepse kam ca udhëzime që duhet t'i them. Nëse ke durim. Shpjegoj dhe grupe. Nëse ke durim. Jo, kam durim, po durim. Atëherë, bluzat pasi të ndahet grupi që do jetë fararësisht një anej, një këtej, një anej, një këtej, një anej, një këtej. Të mbaroj udhëzimet dhe pastaj nisni diskutimet. Grupi do të ndërtohet në mënyrë rastësore, 1-2-1-2, 6-7 sepse kaq jemi. Do merren bluzat për kacet, do vishen bluzat, askush nuk do niset për kërkim gjërash derisa të dëgjojmë gongun. Okay. Gongu do na aktivizoj për të kërkuar në gjithë shtëpinë dhe kur them në gjithë shtëpinë, vllai i madh thot: në tualet, në dhomën e grimit, në dhomën e gjumit, në wish room, në dhomën e rrëfimit, në living, në kuzhinë, gjithanej përveç derës së. Ku çado borës? Se ishim në borë nuk ka sens. Nuk e kam të informacion, po mund të pyet. Ka një rregull. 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 Nëse unë gjej disa jam e ngo, por mund t'ja jap një antarit të skuadrës? Të nuk e di, por mendoj që po, se nuk është një rregull që duhet t'i hash vetëm pa tjetër që ti gjën 20 sot. Stomaku jot të ndihet keq. Nuk është ky qëllimi. Por mund ta haj antarit të skuadrës pa. Nuk është qëllimi i domën që ndonjëri nga ne të ndihet keq. Po këto duhet të jenë kaq të mira, pjeshkë dhe çokoladë sa. Tani për mua e paqartë është një pyetje vetë. Më lindi pasi e lexova zarfin tani. Ç'është? Që duhet me gjithë grupi pjeshkave pjeshka dhe grupi i çokoladave çokolade, besoj se po. Dhe dua ta pyes këtë gjë se duhet ta kem me pjeshkë. Se besoj, nuk e besoj. Do të pyesim sepse unë kam këtë pyetje, bashkë ka këtë pyetje. Sa doni kjo pyetje? Nuk e besoj se janë gjithë ai sifa, kështu që ideja është janë shumë edhe nuk është. Do të thonë mund ta kemi çokoladë, nuk është e nevojshme të gjejmë çdo gjitha.
Ingrën e dhomë në rëfimi. Ja, shkos, qëroj. Mos i prejt mi bluzat e një. Gracian Dara i bi 50-50 dhe i bi mas me fitu kërkush, që do gjevë dhe qëkolata ose pjeshkë. Po, po, ndosha.